Mati vijon të jetë me 6 raste aktive të infektuar ish me COVID-19. Ministria e Shëndetësisë këtë të mërkur nuk raportoi asnjë rast të ri në raportimin ditor, duke e lënë Matin me vetëm 6 raste të identifikuara me koronavirus të hënën dhe të martën. Ndërsa 11 testimet të dërguara një ditë më parë në laboratorin e ISHP në Tiranë ka rezultuar negativ me COVID-19. Tamponet ishin marrë nga personat të administratës së bashkisë Mat, kur rasti i parë kishte deklaruar kontakte me ta. Ndërkohë mësohet se këtë të mërkur janë marrë edhe 12 tampon të tjerë të cilët janë dërguar për analizë. Tamponet janë marrë tek persona që kanë patur kontakt me rastin e parë dhe rastet e tjera. Njësia e kujdesit shëndetësor në Mat vijon hetimin epidemiologjik për të bërë të mundur ndërprerjen e zinxhirit transmetues të COVID-19 në qytetin e Burrelit. Gjithashtu, specialistët këshillojnë që të respektohen masat mbrojtëse ndaj COVID-19, si distancimi social, përdorimi maskave e dorezave në ambientet të mbyllura, dhe me shumë njerëz, si dhe përdorimi dezinfektantëve.